Përshëndetje miq të dashur. Shkojmë me videon e radhës për një komunist shqiptar me libresë shkaut në xhep edhe thot që unë me mujt me guxu sot e vras Albin Kurtin qëtu e vari. Për si të bollit miq Absurde. Sot 2026 me konë kësi komunisti kundër, kundër kryeministrit vet, kundër popullit vet, unë qëta e parë sot. Po shkojmë të ndëgjojmë e të diskutojmë të bashkë miq. Shkojna. Çfarë mendimi ki për kryeministrin Albin Kurti? Albin Kurti me mujtë e kisha kollë qitu. Pse? Pse? Ja del trator, trator, tipi i popullit, shqiptar, që nuk ka të që, i Rusisë i këtë familje ka jashtë, ça më të më të Albin Kurti. A është tu punu mirë, a? Kur ma keq, u thash, i maj men shumë qeveri, prej kur e Rankoviqin dhe dishe, prej 66, të këteti, gjithë moment qeveri ma të keqe, Kosova s'ka po. E cila part E, sa qeveri ka pas Kosova në kohën, në kohën e Rankoviqit? Krejt serbi në kohën. Qëtu po dihet që librezën ta ka në xhep. Serbin e ka në zemër. Shkojna miq. Këto fjalë janë t'rona me thonë. Po, ky po i thot vetë, jo unë. Runa Zot prej tina. Partia më e mirë që nësë më konë Rugova, ai ka vdekë, s'ka pas një parti. S'ka mu asnjë parti. Jo, tash me dalë dhe një e re të ritë, syti ka këtë bota në të ritë. Po tash hajde, edukoj të ritë, është kërë një gurë, një bukur e gjatë. E Kurti, Kurti ikë. Që rast ja, ko që ma keq, më të rete po që të po, e që të kë. A ko që ma të merë në Ameriku nuk losë në me veti. A ko ma të merë? Ato nuk do koment ajo. Presidenti është kërë një nërë, është kërë një nërë. Ku ka ma të merë? E qysh po don ti? Serbia, që të sen s'ka mësuar që ka bërë të unë që... Po, zotni, qashtu i kanë thirrë? Po ti a, a përcjell lajme o A kqyr televizor? A nuk të lënë libreza që i ki në xhep? Apo dashnia për Serbinë nuk të lënë me folë ndrysh? Pse po ndrysh nuk ka... Edhe po i thom këto fjalë miq, prapë e përsëris, sepse lidhet për ma vonë, e dëgjoni ma vonë, pse po i thom këto fjalë. Shkojna. Bani çka kushtetuta që të po leti kushtetutën një paskën. Çka preti pe Vuçiq, na pret që të përkthejë ajo. Po e për dy orë të merr për. Po qysh me lon, qysh me lon bajskën? Kushtetutën, qysh? Po të kish ndodhë bo, bojska, të shi deri në Prishtinë. A për që? Asnjë merit, miq të dashur, populli s'muna me thonë, si ky, me librezë në xhep, nuk e, nuk ja pranojnë. Shkojmë, shkojmë. Mos po kona, mos po menon që Vučići mundet për me hi këtu kur të ka qef ai me. Kur duan Vučići për 2 orë. 2 orë nuk e duan. Demi të Pse po ja fut këtë për deputar të marrë bre, o, s'po thom se je tepër, tepër i më shumë je, do të me shatë me tarë turp. O ignorant, ignorant është i padishëm, për ata që nuk e dinë. Që s'po vjen marrë turp na, kur ja ka nisë UÇK-ja, s'ka pas shumë pak ka pas armatim, edhe nuk ka mujtë me i për dy orë. O ignorant, s'po vjen turp, të di që të shef krejt bota, me thonë të hinë të merë Serbia për dy orë. Po, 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 po. Runa zo miq, kur n'jetë nuk kisha besu që ka kësi komunisti në Kosovë. Shkojna. Po të këtë në Çakor atje. Dhe në Çakor. Që armatimi ka Serbia. Qa kitë me dëlloha që? E na që e kemë armatimin apo Çfarë armatimi kiti? Prom, kur ushtria s'ka buk me hongër, gjumat merë s'ka. Prom e qitë dhe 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 s'ka ushqim me hongër ushtria. Qyre çfarë dezinformate ka bo qeveria jonë? S'ka ushtria buk me hongër. Llogaritni miq. Vetëm për një karrik. Si kjo. Një metër vend. As një metër katror s'i ka. Çfarë dezinformate të rrejt opozita. Edhe këtij i ka met n'krye tash. S'ka bukë me hongër ushtria e FSK-ja. Është turpi i botës, bre. Hajde që pëllëm që s'ka hiq, që s'pas ka pas me hongër hiq, po për inatit kojshisë nuk u duhet me fol këto fjalë. Jo që kjo është rrenë, kjo është absurd, është absurde. Se tonë kemë familjen në FSK. Ne dim sa ka me hongër në FSK, në FSK më falni. E çfarë rroba ka, e çfarë sene kanë. A po sheh deri ku ka shku propaganda miq të dashur? E këtë, po, këtë, këtë propagandë vjen prej Serbisë nëpërmjet shqiptarëve tonë, shqipfolësave tonë, që paguhen për këtë punë. 800 milion që i kanë marrë prej Serbisë. Këto s'e tham unë e kanë thonë ata vetë. Edhe di këtë bota, kjo, më, kjo u bu publike. Shkojmë. Nëse kjo, çka akoma të merr? Me kallzu kur del të ushtria s'ka bukë edhe ditë pa hongër. Çka lyp ti? Përderisa s'ka bukë, pse po mendon që po lypin ende për me apliku për FSK? Ato janë pallavra. Blejmë armatim. Çfarë armatimi dy kamion? Një helikopter s'e ka. O Serbia i ka 3 400, 500. I ka disa aeroplana. A po gjithmonë Me kom se për dy orë tepër më të marrë. Po përderisa na e kem krah KFOR-in. Që KFOR-i që është i prezent. Po, që po folës me të rjekë që një që i hi e kinë ka një, që po tjetë në Serbi, desht e s'desht. Jo, tonë më shme, jo, po folës, tu sa më të. Pasha Zoti miq, unë s'pe njoh s'pe di kush është, as s'po du me njoh, as s'po më intereson. Po fjalë që po fol, ma i gëzum është sot me, me ik Amerika, me ik krejt, edhe me ardhë Serbia mu kthy. Atëherë i shkon i knaqën ke. Mas çifti këtina, ka qef me pa një kryeministër serb, ish knaq, po foli këtë fjalë se ma vonë në ndëgjoni pse po thom, edhe i kish bo zemra mal. Shqiptarët nuk e dëmë. Shëti, po thot nuk jem asnjë parti. Kur ko në gojë, ko me Rugovën, po thot, tash s'jam me asnjë parti. Do me thonë ku kam me Serbinë. Që s'ka, s'ka shansë teorike, derisa ti për kritikon një parti, një kryeministër, ti me dikon je. Ato shitja dikujt tjetër, jo mu, ose popullit. E, more, ignorant. Shkojmë edhe pak. Do që? Që po këtë? Mëse e për këtë? Hope, ato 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 krejt i ka hup, krejt, edhe krejt që ky Kurti ka hup. Krejt, krejt i ka, çdo, çdo tonë në kon hojna. A mas patrioti dhe Ramush. Ka, po jo në ka patriotizmi. Ai nuk unë edhe ai, edhe ai, edhe ai. Po ka është pjona, kombëtore. Po, Ramushi tek ma patriot. Çërëbe, çërëbe, çfarë ignorante është, po çfarë pati, ku, ku, ku pe sheh ti atë patriotizëm? Sa ka luftu në luftë? Respekt. Mas lufte, ku a çakore o ignorant? O i padishëm, o komunist. Ku është lebi çakore? Po këti si dhamë, se ky, ky, ky u gëzu që ka marrë Serbia, pa tjetër. Për, atë, për këtë arsye thotë që Rambo patriot. Amo, le të na tregon ku është çakorri, ku është lebi. Që e dha për një karrik, e dha, e në shkruti tap, e lëshoi bajrakun. Shkojmë edhe pak, miq. A po mendon që nëse ish kthy Ramushi apet? Mu kthy Ramushi që të sen botë. Nuk jam as i as i asnjë partie, aty nuk jam. As nuk, veç po më. Vallai se po them parran se i madh, më fal që po them se je shumë më i vogël se unë. Këta se di çfarë patriotizmi, po. Çka thon kur çka ka thon kur. Kur nuk ka çeket. Ku ta udhës parlamentin e Kosovës ne. S'po i them parran, po po gënjen, se e kem e kem një shok që i thojshim që sot kanë herë kur rrajke, por mos rraj bre burr. Por Zoti ke mos thuj mos rraj. Po ti po rran o burr. Po e di, po qysh me thon? A ne bile thuj gënje, po gënjen, zbëte pak. Edhe më them, mos gënje bre, se s'ka hije. Shkojmë. Krye parlamentare që s'ka lënë gjumë me të bashkëpunu me ministra e punëve të jashtme. E bërë orë dhe burrin e ka serb. Ministra e punëve të brendshme kush është? A Donika? E ka burrin serb, po thot. Shë çka nxjerr prej goje. Shiko, miq, çfarë nxjerr prej goje. Unë nuk e di a paguhet prej Serbisë, a prej kujt, kush e pagun, a kush e për këtë dezinformatë, nuk e di. Shkojna. E. Po, nipin e Drazha Mijailoviqit. Kush o konë Drazha Mijailoviqi, yni të rishë deri, që t'niki ma e ma që ka shti sy, shqiptarët muslimanët për thosë. Unë e di që Donika ka burrin gjerman. E jo shka. Miq nëse ju e dini, amoni e koft, më komentoni. Që të mësoj edhe unë. Shuri çfarë, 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 çfarë komuniste. Ç'po foli? E martune për to. Për një këtina. Dhe të me marrë me biografi, kush është, çka është, atëherë me, me bo. Ministre punët jashtme, e bo një llumë, te qëtë. Ka bo llumë. E nëse e votojnë apet kryeministrin që është sot, a mendon që Nuk besoj që e votojnë. Mujnë me votu veç ta kokorruca që s'di. Kokorruca. Nuk do të me po mos me votu. 50% populli kokorruca. Prej populli, prej viteve 60. Prej viteve 60. Por i tha 70, ta 60. A pesheni ku, ku është ase... Se që kjo qeveri që ka të rëbër, ka postër për qeveri. Po jo bash, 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 mja e shumë qështu. Me po bash, qështu që ka bërë. Ky robota, një këtë popët ju, ju bëhe sopë që robota, më të po ka mirë të të kërës robota. E sopë s'do që ekziston. E sopë nuk po që ekziston. A mendon, këtu deri sot që i ka bo punën që e ka bo kryeministri, a mendon që e ka bo mirë? Jo, kur ma keq ka bo, se që ka bo mirë. Veç të të mirë një, një Liberalizimin e vizave, liberalizimin e vizave. Liberalizimi i vizave duhet më më pra 12 vjetë. Ah, ko ka duft. U duft më më pot. Kuku nome. Po janë tjerat, o zotri, që ti se ti s'po qysh në televizor kur, ose din, e s'po do me fol. 16% territorit i ka kthy, po dokën pak. 16% edhe në herë për ta ripërsëris, i ka kthy në vend ku i ngonë. Se këta i kanë i kanë shit opozita. A mon men? A jo? Pare për fëmi, shtesa fëmijëve. Kur njet asnjë parti s'ka menu me, me dhonë. Që kish ka që po thu ti, që kish që po do me myt ti. E shumë e shumë e shumë e tjera. Po inshallah herë. Miq, s'duna me ngu ma shumë. Allah ile, nëse është qajo që po thot kë, jo, burrin e ka shka, shkrumni, se unë e di që e ka gjermën, e tregomni ju lutem, pej tokët e në qiell. Të merr vesh këtë dyja ja se çfarë komunista pas ka hala në Kosovë. Inshallah, për nuk ka shumë si kë. Inshallah nuk ka shumë si kë. Ku ku nona eme qa, qa, qa nivane. Miq, e bofshi një najtë mirë, mirë e pofshën vitin e radhës. Kush ka mundësi, subscribe, ja di shumë për faleminderit. Mirë e pofshën, miq.